sempre un amabile, leggiadro viso, in pianto in rido e menzognero. La donna è mobbi, qual tu maledetto, Saimir Pirgo, tenori me fam botrore ka lindur në qytetin e bukur të Elbasanit. Ai filloi të merrej me muzikë në një moshë shumë të re, duke përfunduar studimet e tij në violin në vendlindjen e tij në moshën 16 vjeçare. Në moshën 21 vjeçare, ai u diplomua në Itali ku studioi me Vito Maria Brunetti, i cili mbetet një këshilltar i rëndësishëm i tenorit edhe sot. Tenori i ëmbël dhe energjik, siç ka shkruar New York Times, ka performuar si solo tenor në Mesa de Requiem të Verdit, me Riccardo Muti dhe në Filharmoninë e Vjenës në Festivalin e Salzburgut me Mary's Chansons. Po ashtu, ka performuar në Orkestrën Simfonike të Radios Bavareze në Mëni dhe në Musikverein të Vjenës me Antonio Papano dhe në Orkestra dell'Accademia di Santa Cecilia. Në vitin 2008 ai u zgjodh nga regjizori Woody Allen për të luajtur rolin e Rinuccio në Gianni's Kiki në Los Angeles Opera. Në vitin 2009, Saimir Pirgu u nderua me çmimin Franco Corelli të Teatro delle Musette Anconës për shfaqjen e tij në La Traviata dhe në vitin 2013 ai u nderua me çmimin prestigjios Pavarotti d'Oro. Në vitin 2016, albumi i tij më i fundit solo, Il mio canto, u pasua në Opus Arte. Turneu i tij botror e çoi atë në Paris, Vienë, Berlin, Tokyo, New York, Firenze dhe Tiranë. Saimir Pirgu është ambasador për Down Syndrome Albania, një fundacion i dedikuar për të ndihmuar fëmijët me Down Syndrome që nga viti 2013. Io sol su quest'armi di spiagge, da affanno e da disagio stenuato, quella calma o Nettuno in me non provo, che al tuo regno impetrai. Oh, pensaro atroce, giuramento crudel, acquai dei lumi mi servo ancora in vita. Pak në VIP Club do të shohim Saimir Pirgu nëse është një njeri i mëngjesit, nëse pin kafe në mëngjes, cila ka qenë gjëja e parë që ka menduar sot, çfarë mendon ai se është gjëja më e mirë për të bërë në mëngjes, në kë e kalon kohën e tij të lirë më së shumti dhe çfarë e bezdis më tepër nga të qenurit vetëm. Këto dhe shumë të tjera pas pak në VIP Club. Mirëmëngjesi Shqipëri, mirëmëngjes Saimir. Mirëmëngjes. Jemi full energji sot. Jemi shumë të lumtur sepse dielli doli në qiell të hapur dhe ngrohu kohën. Ne me Saimirin po shkojmë drejt tek Arku i Triumfit në këtë intervistë të mëngjesit. Të kemi katapultuar direkt nga palestra këtu për ta pyetur sot se në çfarë orë është zgjuar. Jam zgjuar në orën 8:30, le të themi ora e parë. Ora 2:09 pa çerek. Të tretën, alarmin e tretë nuk e shtyp e mohë, thashtë qohë që në se ke pu për bo. Je zhjuar vetëm për ne, apo kështu zhjuar shdo ditë? Do me thënë, ke një itinerar? Me të drejtën, nuk kam një orartë përcaktuar, zakonisht qohem një orë për parë ose dy kohave, por kur mundem qohem në orën 9, kanë 10, ka dhe në orën 1, varë nga dita për shumë. Si pas qefit? Jo, tani. Deri diku, kur nuk kemi punë, tas. Sidomos kur kam shfaqje, për shumë, flej deri në orën 1, edhe më pysin në jetë kam, kur ndodhem, gjallë është, më merë frim, sepse, kështu është. Gjëja parë që bën kur zjohesh? Lajë dhëmbët, po e bën çdo person, po kafe. Kafja është e pa gjëja kërësore. Si e pi kafen? Shqeto, pa sheqer, pa qumësht, lëngë gështë një kështë madhe amerikanqe. Po për të ngërë në mëgjes? Ha shumë pak gjëra komode që mund t'i kemë pregatitur ditës më përpara. Po, e pregatit vetë? Po vetë, pra vetë, kusht t'i bëjë vetë? Vetë. Atë është mërzitur kjo gjë. Vetë ja? Atë do t'a ndryshosh të gjëtë e vetë ja që mos t'a pregatit se gjithon vetë ushqimin për shëmbu. Ani themit vërtetën, sa herë që vetë në shpim thonë, e gjithë e që t'a vdike. Dhe, përgjigja është? Duke parë, duke bërë. Duke parë, duke bërë, okay. Edhe puna është e u bëllë bëhen. Po t'isha qenë pas që kom te për nga 3 muaj.
ngjec me në një shtet, edhe mund t'i kishte ndodhur. Okej, do bëjmë një peticion për këtë punë. Sa mirë të qëndrojmë më shumë se 3 muaj në një vend. Inshallah. Çfarë mendon se është gjëja më e mirë për të bërë në mëngjes? Për të bërë në mëngjes, çfarë diun? Çfarë bëjnë njerëzit në mëngjes? Marrin ditën dhe fillojnë të jetojnë. E fillojnë të jetojnë. Okej, shumë mirë, kjo është një super përgjigje. A ke kohë mjaftueshëm për veten tënde, duke qenë se duhet i bësh të gjitha gjërat vetë? Tani, nëse do të ekzistonte bota tjetër, do të mësh në telefon. Ai tani do t'i thosh ajo teoria jote e relativitetit të kohës, e ku diu si është ajo puna me zgjat kohën në shërbim vetes, do të thotë se koha është mendjen tonë, se relative është në fakt, Në pra mirë. Ta kisha pasi çik kohë më shumë në momentin që do më duhet më ta zgjasja atë kohën, do kisha ne për shembull fix vetëm në një moment të një momenti oper, për shkak që më pëlqen mua. Okej. Do rrish aty fiksoj ta përsërisja 10 herë. Në këtë kohën tënde kaq të limituar që ke të lirë për veten tënde, me kë e kalon më shumë? Cilat janë ata persona? Më shumë kalon më tepër me kolegët e mi, se normalisht jeton në për teatro dhe dosdo kur qillojnë kolegët e mi. Ik, na kur qillojnë kështu antipatik që si shef do të më sy me zor do i bosh simpatik se çka do bosh. Do të ka? Sa të duash. Jemi egocentrik. Jena arrogant. Mundon vej. Kemi një pjesë tjetër për punën për të folur për këtë pjesë. M'fal, okay. Tani është pjesa për të pyetur çfarë ke bërë weekendin e kaluar. Kam qenë në Shqipëri. Në Shqipëri. Me nipin dhe mbesën time që i du fort shumë. Po pse nuk e tregove për shkak se erdha në orën 12 natës dhe ika në orën 12 të ditës. Okej. Kam parë shumë shkurt. Pasi qen flesh. Kam bërë vetëm një brunch të vockun. Dhe me shumë kënaqësi, nga ndonjëherë nuk ka nevojë të menej shumë. Në një vend për të marrë atë esencën. Esencën e asaj. E qartë. Çfarë do të bësh sot? Sot mbasi të mbaroj me ju. Më duket se kena edhe një pjesë tjetër që doni me bë, kështu që jam në dispozicionin tuaj për gjysmë dite, po pra. Dhe pastaj filloj prova në orën 2 gjysmë deri në orën 10 e gjysmë. Deri në orën 10 e gjysmë. Se kam produksion të ri dhe regjizorja po e shpik verdin nga e pari. Pres po zbrojnë nga ti pra anët. O, zot, do flasim pak më gjërë edhe për këtë pjesë pak më vonë. Dua të pyes nëse ke ndonjë hobi, ndonjë sport preferuar. Po hobin që kam qejf, domethënë. Dhe që kur mundem, është notoj. Po? Po duke qenë që lëviz majtës e djathës nga i shtetë në tjetërin, kishinat që janë shumë të me që ujt, me klor, me gjona, personatë, me zonin, jam skuadhi zori tim nga ne. Sa kesh. I detyruam që... Por në fund fundit duhet t'je shumë i lumtur dhe ne jemi shumë të lumtur, sepse ti ambasadori më i mirë që ka Shqipëria, kështu që ja vlen të sakrifikosh shumë gjëra për të qenë ku që je. Sepse kam mos sakrifikuar, po bëj qejf. Po bëj jetën time, po bëj zanatin tim. Sakrifica është ajo çka një person si puna ime i bën zanatit vet. Edhe pastaj më kanë bërë ambasador kështu si sot ti, kështu që mund bëj qejf. Është një super gjë. Mirë, sot ke sakrifikuar kohën tënde për ne, do të marrim edhe pak më tepër kohë nga koha jote, por deri atëherë. Faleminderit shumë. Në këtë pjesë të dytë e emisionit do të mësojmë aventurën më të madhe të Sajmir Pirgut. Nëse ka diçka që i pendohet në jetën e tij, një ushqim tradicional i preferuar, një figurë historike me cilën do donte të hante një darkë dhe cili ka qenë personi i fundit që ka dërguar mesazh. E shohim pastaj. Ne jemi me Sajmirin direkt pas kullës Eiffel ose tur Eiffel. Okej. Sajmir, ku jeton ti tani për momentin? Të them ku deklaroj taksat më mirë, po okay, më mirë i deklaroj në Itali, në Verona. Është qyteti që unë kam zgjedhur të jetoj dhe për momentin nuk kam ndryshuar akoma mendjen. Okej, okay, të pëlqen? Shumë. Çfarë të bën të qeshësh? Shumë, më të madhe. Mundohem të marr nga jeta gjërat më pozitive, kështu që po pata afër me njerëz pozitiv që më bëjnë për të qeshur, i marr që të gjithë kështu gratis edhe i rrëmbej. S'ke një batut për shembull? Shakat ose njerëzit pak çuditshëm. Kam goxha, po them po. Ka shumë, nuk mundet, okay. Nuk do mundesh atë tani. Çfarë nuk pëlqen fare? Çfarë nuk më pëlqen fare? Po zgjohem në mëngjes herët fare. Okay. Tipër në orën 4-5, domethënë është më me vrap. Do ishte bukur për ty të kishe një kafshë shtëpiake. Mirë do ishte, po do lodheshe shumë kafsha dhe unë me të, sepse do kisha kohë ti bëja yzmetin ashtu siç do donte. Po një të preferuar besoj duhet ta kesh. Një qen duhet ishte. Një qen. Qen është besnik.
Kështu që në atyrë duhet t'jesh besnike, kshu besoj. Kështu thon. Aventura më e madhe që ti ke bërë? Hawaii. Edhe jam hedhur me parashut. Je hedhur? Jam hedhur. Në latar, i lidhur me dikët tjetër, jam penduar dhe s'kam për ta përsëritur kur. Dhe më thënë kjo mund t'hyte këtë gjërat që ti pendohesh një të në tënde? Mund dhe ty kjo, sepse ishte te për... A i momenti i hedhjes që të shtyn a i tjetëri nga mbrapa. A, dhe të shtyr? Do të je i lidhur me të, dhe kur arrin në i farë distancë, një farë lartësie, momenti që thot hape dera avionit e thot hidhë tani. Po i hidhë me avion. Edhe ai të shtysë ti s'ke kurajën të hidhësh. Edhe ajo 3-4 sekonda derisa hapet parashuta është merr. Është shikon gjithë jetën tënde. Para syve mua do të kishte pushuar zemra e sigurt. Po ja që e bëra. Kam bërë edhe nga këtu. Në një film të preferuar, mos e ke prakë të skeni me ndonjë film edhe kishe fiksim ta bëje. Ti tani mirë ke edhe këtë se ne mund të rrejmë shumë mirë se aktora jena, po jo, këtë kam bërë me gjithmen. Film preferuar e din në italisht atë titullin Emilio Verde. Kështu që nuk do ta di ta përktheja në shqip tani titullin e filmit. Okej. Seriale shikon? Gjitha. Të gjitha? Më thuaj një për shembull Game of Thrones. Për shembull. Se e shikoj. Game of Thrones, e ke parë? Po, po. Prison Break? Po. E shikoj kështu për të kaluar kohën, sidomos para shfaqjeve. Gjitha gjithë e ke parë? Pak a shumë të gjitha, që janë me gjëra historike, që janë me gjëra shkence, me gjitha këto e shikoj, nuk shikoj romance, dashuri e kështu gjëra. Unë vdes për Game of Thrones personalisht. Po unë shikoj këto i bëj tërë ditën në skenë, kështu që s'ka nevojë të bëj vdiq, u vra, u prem. A ka ndonjë figurë historike me qëse të pëlqen shumë historia, me cilin do doje të haje darkë? Mendoje pak, mendoje. A, po. Nëse është viti Skënderbeu, po me Skënderbeun do flitë që vetëm për marrëdhënie që ka pasur ai me Vatikan. Jam shumë kurios të di se qar ka një ish punojnë si perandoris otomane, i këthyr në vëndin e ti, dhe që kishtë një marrëdhënie që të shkëllqyrë, në pak të këshu si shdim në shqiptarë, me unë do kisha fiksim për shumë të shikoja sa i gjatë ishte, me qënë se aludojtë shumë për këtë pjesë. Të punën e kena vetë në tani gjithë këta i ja uheqim, ja i bëm të vegjel, ja uheqim shpatën. Ej, në mësu ta kena pa shpatë në Skënderbeu 2 metra. Tani nga kanë thonë 1 metr, ose më pak. Jo, më pak. Durata më e mirë që ti ke marrë në jetë? Durata më e mirë, të them të vërtetën, janë busqeshja e një pitim, kur ka ardhë për herë parë në Paris. Po, se bukur. Janë ca gjëra, unë jam shumë i lidhur me familjen edhe mbetem akoma i lidhur tepër me ta. Përpara se të të pyes sa e rëndësishme është familja për ty, ndonjë dhuratë të bukur që ti e di që e ke bërë dikujt? Më pëlqen të pa përgatitur për këtë, por zakonisht njerëzit kanë qejf të më takojnë. Dhe kam qejf të bëj surpriza ty vetëm në moment të fundit pa bukur, më pëlqen. Nice. Edhe sigurisht nuk vete duhur bosh, marr diçka, por tani them të drejtë nuk jam shumë fokalizuar se çfarë. Tani duam të thuash sa e rëndësishme është realisht familja për ty. Tepër. Çfarë do të thënë ka? Ka një domethënie. Sa ka ndikuar në karrierën tënde? Në karrierë nuk besoj se ka ndikuar. Mbështetja. Ka shumë. Ajo çka ka mirë te mbështetja është gjë kryesore. Te që ke gjithmonë pranë teje kur të duhen. Po. Sidomos në momentet kur diçka nuk shkon, diçka nuk është. Se do gjithë ditën e kemi okay. Por për mua është gjë më e rëndësishme në jetë. Këshilla më e mirë që ke marrë. E kam marrë nga një big star. Po, që është? Që është Luciano Pavarotti dhe që më ka thënë, fluturo sa më lartë, që të tjerët mos të prekin dot. Okej. Dhe ka shumë kuptime kjo. E vërtet është. Pa undalur shumë të kjo pjesë, cilë është ushqimi ju ti preferuar? Zakonisht haj a la italiana, të më thëmë. Po? I kam pak inat karbohidratet, po më pëlqejnë shumë. Do më thëmë, imagino ti një person që të di kam inat dhe më pëlqejnë shumë. Si dhe ti. Mua për shumë më pëlqejnë ushqimet me kryp dhe sheqer bashkë, kështu që kontradiktore është dhe kjo pjesë. Jo, ka që ka kështu, lëmsh nuk i boj. Po në një ushqim tradicional që ke shumë të preferuar, në base nga dora e mamit, pëse jo. Burek me hisla. Ose lakror, se ne themi lakror. Po, burek me hisla. Ashtu jo, ne në shtëpi ne, jo. Po dhe ne ashtu i themi. Po mirë, po ti thotë shtëpia jote, unë të shtëpia ime do të jetë kështu si do. Okej, më falni. Një vesë që ti do duhet mos e kishe.
Mos kisha qen impulsiv, do më pëlqente. Je. Jam. Jam gjaja i Gjak nxehtë, ballkanës. Jo, gjak nxehtë? Jo, në impulsiv. Domethënë, duke pas marrëdhënie me publikun gjithmonë mundohem të jem i kontrolluar. Por impulsiv jam, domethënë. Gjakun ka filluar mos ta nxehtë kaq shumë se nuk është i dobishëm. Në punë. Festa që të pëlqen më shumë? Krishtlindje, sidomos këte nga Europa është Krishtlindje zgjasi një muaj e gjysmë, nuk kanë mbaruar. Edhe unë vdes për Krishtlindjet. Personi fundit që ke dërguar mesazh sot. Ja, juve. Neve? Vërtet? Po, ju ishte parë të fundit. Atëherë i ke shkruar Artanit, çfarë i ke shkruar Artanit? Të pres tek Jimmy poshtë, që s'na dhan dhe lejë. Pra, tek palestra. Tek palestra. Gjëja që të pëlqen më shumë në shtëpinë tënde. Diçka që ruan. Ai divani që nuk ka si divan i shtëpisë tani. Okej. Çfarë do duhet të ndryshoje në jetën tënde? Asgjë. Ke të gjitha ato që do. Vetëm kisha pasi çik më shumë kohë, do të rrisha me njerëzit që duk. Çfarë bën krenar? Më bën krenar, sidomos kur vin në Shqipëri, shikon një person që të fikson, po? Dhe që ka shumë dëshirë të takoj dhe të flasë. Zakonisht ka për shumë ka nga ata që janë që nuk duan të të shqetësojnë, por në rastin tim do të thënë kam vënë re që e duan të ndalojnë, sepse do na ikë po nga Shqipëria dhe ta takojmë të paktën ta takojmë këtu. Oh. Do të thënë ato vajzat që mezi presin të të shohin ty në Shqipëri, janë përreq xheloze tani që un jam këtu me ty. Po i përshëndesim bashkë në ekranin më mirë. Mua. Ikëm. Rëndësishëm është luku për Sajmir Pirgun. Sa kohë e merr për të bërë gati? Çfarë do të vishte Sajmir në një darkë romantike? A i intereson nëse rrobat janë firmato apo jo dhe çfarë bën me rrobat që nuk i përdor më? Këtu jemi në Champs-Élysées. Po, jam korrekt? Shumë korrekt. Është rruga më e famshme për të gjitha brendet e markave të njohura të modës. Tani do pyesim Sajmirin se sa kujdeset për lukun e tij. Ose nëse ka dikë që mërët me kurimin e lukut tënë apo vetë? Vetë. Mërë shumë ko? Jo, absolutisht asë një gjë. Shikoj në një gjëtë bukur në vitrin. E blenë. E blej. Dhe jam... Zakonisht i provonë se në përgjësi me shku nuk i provojnë robat. I provoj se normalisht më duhet me i provu, po kam dhe një talje shumë normale. Okej, okay. Që të rifilë që dhe gjë? Paka shumë. Mundet vetëm do njëherë pantalonat me lëviz, varet se kam marrë një kile, kam zbet një kile. Gjëra që ndodhin. Ke shumë robe? Kam roba shumë praktike dhe shumë të ngjashme. Ke shumë apo elegant? Më te për elegant, sepse më duhet për zanatin që kam. Atlete apo... Pa. Atlete, këpuc. Casual edhe very classic. Okej. Okay. Sigurisht, sepse ka edhe profilin e tillë. Çfarë do vishe në një darkë romantike? Me uniformën time, më të mirë. Më të mirë. Bëj tamam kështu klasik jam i papam. Të pëlqen kapelet? Kapelet kështu? Kapelet, shapo. Automatikisht shkoj në New Mexico, po vura këtë bëhem tamam meksikan. Po. Kështu që më bija jo charmi europianit, kështu që nuk kam qenë në Amerikë, këtej në vendet latine, automatikisht bëhem meksikan i papam. Okej, okay, shpenzon shumë për rrobat? Domethënë është e rëndësishme për ty që të jenë markat njohura apo mjafton të jetë diçka që thjesht të rrim mirë? Në qoftë se diçka e rrim mirë dhe është e bukur dhe mua më pëlqen, nuk ka limit shpenzimi. Por jam edhe të them kurnac me lekët e prishura kot. Domethënë nuk do hidh sa me që kjo është ku ta diun Xenia apo D&G apo Dolce Gabbana ose ku diun. Nuk do ta blija që ti mbushja vetes që kam blerë një diçka me timbër, me markë. Kështu që jam shumë, po bëj dhe kapriçe që më kushton shumë nga ndonjëherë. Okej. Okay. Ato rrobat që ti nuk ta bëjnë më ambasa ose që kanë dalë nga stili, nga moda, që nuk do ti përdorësh. Kam vlla binjak. Nuk i falë do me falë. Jo, ja dhuroj të gjitha vllajt, ose nuk kanë rëndësi se duke i pas shtëpit afër, do të thosë ka nevojë vllaj mund të vej vetë tek në dollapë, im marrë çfarë ti doje dhe ti veshi. Ai vllaj kur ta shikoj këtë intervistën më na bëj të dyve. Si kem në rrugë, ka shumë çefa të bukur, shumë mirë. Ndron pucën si ti doje. Vllaj ne po ikim të blejmë rroba të tjera. Ciao. Thank you.
në teatrin Champs-Élysées. Pas mejes, siç fundet e shikonin, ndodhet posteri i operës La Traviata. Ktu mund të lexojmë emrin e Sajmir Pirgut, i cili do të luajë në këtë opera. Pas pak do të futemi aty brenda për të mësuar momentin më emocionues në skenë të Sajmirit. Sa kohë duhet përgatitet për një operë, cili ka qenë idulli i tij që në fëmijëri, tenori apo soprano i tij preferuar dhe çfarë ndërron të interpretojë gjatë jetës. Futemi në teatr për pa zhurm. Hajde. Atëherë jemi në teatrin Champs-Élysées, në operën më të fundit ku do të luajë Sajmir Pirgu La Traviata. Ne jemi shumë të lumtur që jemi këtu në teatr sepse në fakt është hera parë që realizojmë një intervistë në teatr prej vërteti, që që nga një mrekulli, mbrapa kemi të skenuar skenografinë e operës, që nga një mrekulli, një perlë në vetë. Ku kuptove që opera është pasioni yt? Koncerti i parë i tre tenorëve e kam parë në televizionin shqiptar. Studioj akoma për violin dhe aty mendova që duke i imituar ata mbase do isha bërë dhe unë një ditë tenor. Mm-hmm. Dhe kështu ndodhi. Ke ndë ankth para se të ngjitesh skenë? Rutina e të dalit shpesh në skenë nuk të heq atë ankthin e dy hapave të parë. E vërtet? Mbas 16-17 viteve që këndoj tashmë, e kam akoma të vështirë. Po momenti më emocionues kur je në skenë? Kur në arjen më të preferuar të operas, arrin të kapësh vëmendjen e publikut dhe e kupton atë që është tamama i goli në kampionatin botëror, edhe është një kënaqësi. Mm-hmm. Sigurisht kur ndalet edhe frymarrja e publikut, ajo është më e fortë. E kuptoj shumë mirë. Çfarë është skena për ty, Sajmir? Në gjithë gjën e saj, çfarë njësi e t'jep? Për mua teatri është jeta ime, është ajri im. Jam mësuar të rrinë këto teatro shekullore, mund të them, ndonëse jam pak të vjetër, ai ajri tyre i jetesës të shumë spektatorve, të shumë aktorve, të shumë këngëtarve, të shumë jeta e teatrit në përgjithësi është diçka e pashpjegueshme me fjalë, kështu që unë jam me fat që bëj këtë gjë në jetën time. E vërtet është. Sa kohë të merr të duhet që të përgatitesh për një opera? Zakonisht kur janë produksionet të reja, 6 javë, 8 javë, varet, plus është dhe përgatitja e roleve që bëjmë me pianistin tim, apo me coaching vokal, kështu që ka është një proces, por në rastet të këtij lloji, kur është produksion i ri si ky, duhet të analizosh çdo gjë me shumë imci, kështu që i do një 2 muajsh komplet. Për të arritur këtu ku je sot, sa të është dashur të sakrifikosh për shumë gjëra, duke filluar nga vetja? Po nuk jam penduar, po t'isha kthyer mbrapsht do kisha bërë të njëjtat gjëra, kështu që nuk është një sakrificë e madhe. Gjëja më e bukur që është që un jam tepër i kënaqur për gjërat që kam bërë dhe nuk do pendohesha po të kthesha mbrapsht. Të gjon zhanër tjetër përveç operës? Blues, jazz, radio, online pa kufi. Cili është muzikanti yt i preferuar? Verdi, Mozart, janë dy kompozitor nuk do dija ti veçojë. Po Arja? Arja janë si gishtat e dorës, nuk do dija këtë zgjidhje. Do ishte shumë e vështirë. Okej, të gjithë e dim që Pavarotti ka qenë mentori yt, por duat na thuar se çfar do të thotë kjo për ty? Nuk besoj se do kisha arritur këtu. Në qoftë se unë nuk do kisha pasur lidhje me të, dhe në qoftë se nuk do kisha marr informacionin e shumë gjërave duke qenë afër ti. Nuk them se nuk do isha bërë tenor, sepse tenori jam bërë me pedagogun tim Vito Maria Brunetti, por të kesh qenë afër një mbreti, si që ishte ai, të jep mundësin të shikosh gjërat në një nivel krejt ndryshe. Okej. Okay. Jam me fat. Pa diskutim. Tenori apo soprano e preferuar? Sigurisht Pavarotti, Kallas. Opera e preferuar? Bohem. Nuk jenë keqë për Traviatën. Ka ndo një opera që ti me sa poshoj më erdhen edhe pjesa tjetër e shfaqjes për të filluar prova. Teknika vim para nesh zakonisht. Okej. Okay. Një opera që ti ke dëshirë ose ëndër, po ëndër ta luash njët. Do
Kisha shumë qef të këtë edhe njerë Manole Skopo, është e një repertori tjetër, kështu që nuk besoj se do arritot. Në base në njerë kur të bëjmë kështu i vjetë nga ta do më bëjnë qefin, do të bëjmë këtë qef bëjmë këtë opera. Ok, cila mendon së është arritja të më e madhe? Arritja ime më e madhe mendoj është 100% kjo, që jam dhe këthem gjdo vit në këto teatro ku në kam filluar të këndoja, dhe tashmë që rikëthem si saj një pyrgu. Je i kënaqur me gjitha performancat e tua, apo gjithmonë kërkon më mirë, më shumë? Absolutisht, imagjinoni, në datë 3 dhjetor është faqja 100 e Traviatës, e kam bërë me 10 produksionet reja, akoma sot e kësaj dite gjëra që nuk më pëlqejnë. Ky është produksioni i ri? Ky është produksioni i ri. Një vënje në skenë këtërsisht ndryshe nga qimi parë. Ose mësuar të shohim. Me regjin e Deborah Warren, kështu që ajo është një regjizore teatri dhe vjen me një be krejtëre dhe... Në të afemi besoj, sepse ne flasim në Shqipa, ato nuk e kuptojnë. Jemi në ëndrën e Violetës, kështu që dhjithë neve... Me të në gjithë gjeja realizohet, i skenohet ëndrë brënda... Brënda, teatrë brënda teatrit, si shtemi. Teatrë brënda teatrit. Mirë, ti tani do shkosh të fillosh provat, ne do kishim shumë dëshirë të ishim aty, por nuk ne lejohet. Kështu që me përshkrim më të mira... Po mos kishim premierë, do kishim futur deri mbrapa, po... O, më falë se arrova të tyë, se të pak kam dhe pak kom. Sa orë prova në ditë bëni për... Na e ka marrë shpirti regjizorje. Nga 8 orë në ditë, e kena zbërë thyë, Gjuseppe Verdi. Kur është premiera? Premiera është në datë 28 nëntor, e shfaqet vazhdojnë deri në ditë e para dhjetorit. Diku dhe 10 ditë pas e ko që të rrëpate është totalisht, dhe me thënë. Po, dhe tani fillojnë provat më të forta se fillojnë dhe orkestra dhe regjizorje që fillojnë e shkallojnë. Po, kjo është procesi më i bukur. Edhe më i vështiri, për nëse ne, ata shkallojnë, ne të jemi qëtë se kemi publik bërë parë. Të urojmë shumë suksese. Falinderit juve. Ne do të shihemi pastaj, pas provave, me një tjetër intervistë. Në këtë pjesë të fundit të intervistës do të mësojmë se cili është kujtimi më i bukur që ruan Sajmiri nga fëmijëria. Tipari që i ka mbetur nga fëmijëria, gjëja më romantike që ka bërë në jetë, cilën do zgjidhet më përpara, dashurinë apo pasurinë dhe a beson në horoskop. E shohim bashkë. Në këtë natë pak sa të ngrohtë, edhe me atmosferë festive, me që si jemi edhe në prag festash, cili është kujtimi më i bukur që ruan nga fëmijëria? Kam shumë, thënë drejtë nuk do të bëjë këtë veçoje. Po thuaj se gjithmonë i lidhur me binjakun tim, kështu që me gjithë me familjen. Okay. Nuk do të veçoj diçka, po gjithmonë aty, duke los, duke rraf, duke u... Të u kap për flokësh. Se patur flokë gjata në njërë? Të dy, në mante nona me kimet. Oke. Nga gjithë eksperienca jote jetësore, njërzore, qëfar ke mësuar të vërsosht të ke njëri? Sinceritetin. Oke. Je tip që mërzitesh letë? Mërzitem shpejt, po dhe harroj shpejt, kështu që nuk mbani në? Jo. Falë shpejt? Falë gogja shpejt. Kjo është një virtut shumë e mirë. Jam krenar për këtë. Po në punë, si e menagjon stresin? Se pa diskutim që të puna jote ka shumë. Në të vetëme në mënyrë të mundur. Dhe boj qik dzenje me u qetsu, mos me ngrit shumë shpejt adrenalinën, sepse nuk jam lenë, është e kodita tjetër dhe ndryshet. A vendon ti se fama është e keqe? E marë në kraun e durë, po, mund tjetë që do t'i mbash këmë të salduar a mirë me tokën, sepse me ndonë që bo të rëdullojt e këty nga në jetë, po ditën tjetër njerëzit arrojnë, shkojnë punë, dhe kanë veç flasin për një dy orë të bukur që kanë kaluar, në raskin e bukur. Po ti me ndonë se famat kanë ndryshuar ty disi, dhe asë aspektin personal, më të po. Nuk mendoj që fama më këtë ndryshuar. Ka ndryshuar jeta ime në base, po unë vetë si person, si individ, jo. Qëfar është e një në horoskop? Dhe është përthosh e gaforri. Qa i thonë pra mësës po mjenë? Qa i thonë? Peshorja? Ti qa? A beson horoskop? Pra besoj. O, zonë i madhë. Je person romantik?
kam qenë dikur më shumë. Jam zbeur pak nga romanticizmi, duke bërë tërkohës në opera romantikun. Te prit një herë, tri një herë. Të më bëjnë mua ndonjë surprizë. Kam qenë më tepër. Okej, në atë pjesën e jetës që ke qenë më tepër romantik. Cila është ajo gjëja më romantike që ti ke bërë dhe nuk e harron asnjëherë? Romantike dhe pak e çuditshme, po kam pritur për 12 orë në qytetin e gabuar me lule, me çokoladë. Seriozisht? Po. Ta bëri Kastile? Domethënë do ta bënte sikur të vështirë? Të them të vërtetën ishte më tepër një lapsus i çuditshëm, po ishte rastësi kështu ishte. Dhe që atëre do të jetë vështirë të kaloj tek ana romantike ka shkolla. Okej. Okay. Asaj të poshtës i bëm të fala. Iku tani më. A sa e rëndësishme është familja për ty? Shumë farë. Gjatë sa kohë që ti ka qenë, pothuajse shumicën e kohës larg shtëpisë tënde që ke në Tiranë prindrit, familjen. Sa i ruan kontaktet me ata? Shumë. Pothuajse kur kanë mundësi vinë, më vizitojnë, është më kollaj për ta të vinë tek unë, sidomos për nënën, që ka që nënë kanë vetëm ato. Po dhe vllai dhe niprit vinë, më shikojnë, është më e mundshme se shpesh edhe unë jam tepër i lodhur nga udhëtimi dhe kur mundem qëndroj në një vend edhe ata kanë më qejf të dalën nga ndonjëherë të vinë në Vienë apo në Paris aty ndodhem unë. Si e përkufizon veten, optimist apo pesimist? Optimist. Optimist 100%, edhe 200. Po në ditët e vështira, si inspirohesh? 300% optimist. Po me çfarë inspirohesh? Si, çfarë të vetes? Me atë çka kam ditur për veten që kur kam ikur nga Shqipëria, e dija që do bëja një diçka të bukur për veten time. Por nuk besoja deri këtu, domethënë edhe ky optimizëm ka mbajt gjithmonë të eci përpara, edhe në ditët më të vështira. Edhe them edhe një gjë tjetër. Çfarë na ndodh? Jo gjithmonë ne artistët kemi sukses në shfaqjet që bëjmë. Dhe duhet ta ruash shumë me kujdes ekuilibrin që ditën tjetër të gjesh optimizmin për të shkuar prapë në skenë, edhe të gabosh pse jo edhe një herë tjetër, derisa të bindesh që ai gabimi është ashtu ose ai rol nuk bën për ty ose thjesht duhet të gabosh edhe kaq. Ose thjesht ka qenë një ditë jo e mirë. Po, dhe në këtë rast, po ka dhe raste për shkakun që nuk ka të bëj fare, është roli që nuk të shkon, edhe pikë. Nuk duhet çikota ta kuptosh, duhet ta përplasësh veten me shtyllë, kur të vjen shtylla kështu bum, atë fillon edhe realizon që disa gjëra janë në atë mënyrë edhe kaq. Ka ndodhur shpesh të bësh një rol të cilin mendon se nuk të është përshtatur, po për arsye, për shumë arsye duhet ta bëje. Jo, kjo jo. Nuk më ndodh sepse un jam shumë seleksionues në rolet që bëj. Kështu që jam shumë i kujdesshëm për ato role dhe mbase kjo është dhe Chelsea i jetës gjatës. Tashmë jam bërë vite që këndoj. Atëherë ky është Chelsea i suksesit? Është një nga Chelsea, po mendoj që për zgjedhja dhe tjerë selektiv pra në veprat. Është goxha e rëndësishme. Okej. Okay. Pa çfarë nuk mund të jetosh? Më saktë pa cilën shqis? Pa muzikën? Po flas shqis, po. Pa shikimin, po imagjinoje veten pa par qiell, pa par dritë, pa par tokë, diell, kafshët, pa par njerëzit e tu që don, nuk e di, është një diçka që do ta nuk do të akceptoj e do të shë. Okej, unë e lëm pak të pjesën, jam shumë kurioze të di, se qëfar mendimi ka familja jote për ty, si të shpjegon si tip, si natyrë? Mendoj që nuk mundohen të mos më kundërshtojnë. Sepse din që jo, ti e gjithmonë... Jam goxha, i vetëmi defekt është që i bëj gjërat sakt, dhe si që i bëj për veten, i dua dhe këtë të këtirët. Zakonisht kjo është qëllimi i tyre që mos me më kundërshtu sepse e din që kur do bëhet diçka do ta bëj, do bëhet ashtu si themon, sipas kokës time, por nuk është kokë forci, them unë. Duhet pyetur ata. Ti thua ambicia, ta thënë është kokë forci. Okej. Okay. E morën vesh se mirë është kokë fort. Po shoqëria? Atëre, shokët e mirë
janë të paktët dhe nuk më ndajnë, sa do që unë nuk, janë si ato yje që ishe e vrallë, mm-hmm. po janë gjithmonë aty. Ndërsa shokët këshu modës mund të thonë mëndje math, mund të thonë egoist, mund të thonë shumë gjëra, nuk pare u dërdeshin. Okej, okay, shumë mirë. Dëgjoj nga njëri vesh dhe dalë nga tjetri, pse, sepse kam ekuilibrit e mia dhe kjo kanë qenë goxha të suksesshme, kështu që nuk do t'ju sidomos në zanatin ton, domthonjë që është e kollajshme të humbësh pikat e stabilitetit tënd si individ. Frika jote më e madhe. Ke munduar ndonjëherë për shkak të mbetesh vetëm? Jo. Nuk kam edhe frikë, do të them, kam frikë. Frikë ke ti? Po tani kam frikë nga ujku, po shikoj një arit më, do kem frikë edhe unë, po them nuk kam ndonjë frikë ndonjë. Po ndonjë frikë shpirtërore flas. Jo, nuk e. Tani, po e di ndonjë frikë që s'ka se ditë kam unë, po unë s'ka frikë. Nuk ka një njerëz që nuk ka frikë nga diçka, megjithatë pas edhe. Me po imagjinoje botën e njerëzimit si do ishte pa frikën. Frika është diçka që ne i kemi edhe mbi peshuar. Gjërat bën, shkojnë në rrjetën e tyre me frikën tonë dhe pa frikën tonë, kështu që... E, mirë. Ma fale. Jo, fale. Iqë, mirë, kam frikë. Çfarë kam mbetur nga fëmijëria, një tipar? Një tipar? Nuk kam sens humori. Të rjetën jam bo që të bojsh ai tërhequr me bo njerëzit për qesh, vetëm kur flas seriozisht më qeshin njerëzit. Ja, si puna jote, si dhe u di që të qesh, unë nuk di. Jam out fare për aktor komik. Po deshën ai dram. Jo, mendoj krejt kundër. Okej. Cila mendon më përpara, pasurinë apo dashurinë? Po dashurinë është ajo e bukur, pasuria s'hyn fare. Unë do mendojsha vetëm jetën. Që s'ka jeta, pa jetë, shëndeti, ku bëhet, s'bëhet, do t'as dashuri pa shëndet, edhe pa jetë, as para që do pa shëndet. Shumë të drejtë. Tani të pyesim pak, ke qenë ndonjëherë në Kosovë? Jo. Do na vish në Kosovë? Me shumë kënaqësi. Okej. Kështu kalimci kam qënë, do më kalimci, ajde Shqipë, hajnë. Në që në ndjeni se këtu është shumë ftohtë, ne po përpiqemi me të gjitha forcat për të punur. Po mbajmë, edhe unë jam këngëtar, unë jam dhe këngëtar. Edhe aktor mbi të gjitha. Do shpresoj të ta vizitosh së shpejti. Të presim të vish shumë shpejt, do jesh special guest tek Hotel Garden, mund të vish të qëndrosh sa të duash me këtë duash. Me gjithmen e geni? Jo, është me gjithmen. Me sa të du? Operative po vi. Kjo ishte intervista me Sajmir Pirgun. Faleminderit shumë që na ndoqët. Natën e mirë nga ne të dy. Natën e mirë nga Parisi.